Sherif Kinolli, Lulzim Deri, Masar Dogani janë emra që viteve të gjatë të teta, bashkëqytetarëve gjakovar dhe mbar Kosovës ju ofruan argëtim të zhanrit të muzikës rock and roll. Ky grup është përbërë shumë kohë më parë, shumica anëtarëve u larguan në shtetet evropiane, megjithse me dëshirë flasin dhe kujtojnë aktivitetet që kanë të bëjnë 45 vite më parë. Po, unë falenderoj ju më së pari edhe televizionin që është hap për minoritetin egjiptian. Ju përgëzoj edhe suksese. Grupi ose ansambli vokal instrumental Lotë për Gjakun ka ekzistuar për prej viteve 70-ta, ku në atë grup kanë marrë pjesë Masar Dogani, Zia Damoni, Sherif Kinolli, Hajdar Shehaja, edhe ka pas edhe një atë dy që gjatë kohës që në mondrime. Unë për viteve 76-ta si solist, kom këndu edhe me grupin e përparme të Lotë për Gjakun, mandej grupi Lotë për Gjakun. Nuk me thonë që është shtyjim, po e ka ndërprej aktivitetin dhe na jemi për 3 grupit të Mapashën. Edhe në këtë grupin e dytë Lotë për Gjakun, kam qenë unë si solist, ka qenë Zia Damoni si solo gitarist, Agim Kinolli u konë me ritëm gitare, Mazlum Dogani u konë basist dhe Gjafer Dogani u konë bateri ose jazz. Kryesisht çfarë zhanri keni performuar? Kryesisht në atë kohë ju konë vitet të 80-ta ku na më tepër kemi bërë zhanrin e muzikës rock and roll, blues muzik, reggae muzik dhe pjesë tjera të muzikës kosovare, arktuse. E kemi pas një sukses të bushme, edhe si grup, por edhe unë si solist. Si solist i vetëm, kom marrë pjesë në gjitha revy të muzikës arktuse, që është majtë në atë kohë, prej viteve 84 dhe në vitet 88, kom pasë rastin që edhe kom zonë vendin e dy, se revy është majtë në mënyrën që jënë paraqit 200 kombëtar dhe prej 200 vjen zgjedh 18 kombëtar. Njërë 18 jo zgjedh kombëtar më të mirë që kanë zonë vendin. Edhe kom pas fatin që kom zonë edhe vendin e dytë. Florent Nushi sot këndon ala dhe ka një sukses të madh që aja ka zonë vendin e parë në vendin e dytë. Do të thonë me një fjalë që na kem pas një kërë, kem pas vallëzime, koncerte, edhe në Gjakovë është majtë bumi i muzikës arktuse, ku gjitha grupet e Kosovës të njohura në atë kohë kanë marrë pjesë, një ndërta jemi edhe ne si Lotë për Gjakun. Antarët e Lotëve të Përgjakura ishin ikone këtij zhanri muzikor e sidomos showmani Sherif Kinolli, i cili me performancën e tij gjasonte artistëve hollywoodian dhe i cili vlerësohet nga adhuruesit e shumtë të Kosovës. Ai tani jeton në Suedi, ndërsa veç muzikës dhe kontributit të veçantë artistik që dha, ai dha kontribut edhe në fushën e medias, fotografisë dhe kamerës. Kem pasë rastin edhe kemi konë pjesë marrës në gjitha manifestimet ku është po muzika arktuse dhe kemi pasë një sukses. Ku thamë në atë bumë, jënë majtë, kanë qenë gjitha grupe si Triksi, Gjurmet, 039 GPS, Menani për Zajnë që në grupet njohë në atë kohë, dhe na jemi konë ndërta dhe na kemë marrë pjesë në atë bumë me 3 komponime që na i kemë punu ato kohë. Edhe mas bumit, na kemë arrijit me bo edhe inqizimet në radio. Është edhe me përmend që kur mi shku për të parë me bo inqizimin e parë të kongës një Adi Prishtin, të cilin e ka bo Tomor Berisha, kompozitor i njohur, dhe gjatë kohës bisedit Tomor i thot që jeni grupi i parë gjakovar që vini me inqizu muzikë arktuse. Se çdo grup që vje për Gjakovës vje vetëm për muzikë popullore. Do më thonë me një fjalë, jemi grupi i parë gjakovar që kemë bojnë inqizim në stilin e muzikës arktuse. Është me përmend, kanë ekzistuar edhe grupe tjera në Gjakovë muzikës arktuse, por nuk kanë pas inqizime në radio. Inqizimet në radio i kemë arrit mi bo deri 4 inqizime, kompanimet tona që ne kemë punu ato me gjithë grupin komplet, dhe ka qenë një sukses i bush.
Radi Gjakova i ka pas incizime dhe ka shoh që kanë qenë hitet javës, hitet mujit, është fjala për atë kohë dhe për ne u koni sukses shumë i madh. Unë nështë të thëmë që edhe dom është i madh që sot nuk kem përtëris e të stilit muzikës artuse, që thëmë për përmend edhe që është dom i madh. Unë dëshira ime ka qenë që mu përtëri dhe më arrit atë sukses që edhe na pësa edhe ma shumë sot, se me të vërtet është shumë e mirë edhe drejt, edhe kultura në animon shumë. Ne si pjesëtar komunitetit egjiptian, kem dashur edhe në mënyrën tjetër me u tregu që jemi taftë, edhe e bisedojmë çdo lloj muzike. Muj me thonë lirë që jemi nështë edhe grupi i vetëm egjiptian Kosovë, që kem punu edhe kem kultivu këtë lloj muzike. Prandaj edhe muj me një vetën krenar për ata që deve se na kem bu. Fati unë ndodhi në atë mënyrë që erdhen konat edhe na u shpërndam. Unë sot jetoj dhe vazhdoj në Zvicër, Zjada Moni është në Gjermani, Agim Kinolli poshtë në Gjermani, Mazlomin e Doganit e kemi këtu. Indieri Gjafer Dogani nuk është sot. Fatkeqësisht ai ka vdek dhe për ata na sot jemi shpërndam në gjithë pjesët e botës. Fati sot është që na jemi gjithë grumët, është kënaqësi që na këtë përshim pendojnë bashkë dhe ju falenderoj edhe herë për emisionin dhe suksesin e radio. Grupi Lotet e Përgjakura pas meritave artistike ka arritur të mbetet edhe në kujtesë tek breza të rinj dhe të dëgjohet me endje edhe sot. Kjo është mesazhi pjesëtarëve të grupit Lotet e Përgjakura, të dëshmojnë që ky komunitet ka meritat e larta artistike në zhane të ndryshme, tha Lulzim Derri, njëri nga anëtarët këtij grupi, që ka lënë gjurmë dhe janë mburje për komunitetin dhe dashamirët e muzikës së tyre. Është e vërtet, edhe unë mendoj që edhe mesazhin e japi që është e mirë që rinia sot sa ma shumë të mirën me kulturë. Kultura në animon edhe me të regu edhe tjere që na di edhe besoj që me këtë mesazh dhe ta marrin të rritë dhe do të fillojnë të punojnë. Muzika, drama, artist, çdo sen që ka për këtë kulturës është shumë e mirë se ardhen për popullatën tonë. Kem nevojë që t'ju tregojmë gjithëve dhe botës që na jemi njerëz kulturore dhe dim çdo lloj gjani, edhe si dramën, edhe si muzikën, edhe gjitha llojet e kulturës, dim edhe muj mi bo. Për ata lus që të rrit të mirën me llojet gjithat muzikën. Nuk është dom, por shumë e mirë. Faleminderit për kënaqësinë që na japët. Faleminderit edhe për ju. Unë ju përshëndes gjithë dhe sukses.